Ish deputeti i Partisë Demokratike Luciano Buçi ka denoncuar Partinë Socialiste se po angazhon administratën publike për fushatën elektorale të saj. Nëpërmjet një deklarate zyrtare, Buçi thotë se në lojë kanë hyrë edhe drejtorët e shkollave, të cilët sipas tij nuk po punojnë për të mirën e nxënësve, por i shërbejnë partisë. Mtej ai thotë se drejtorët e shkollave janë urdhëruar që të marrin të dhënat personale të prindërve të nxënësve. Partia Demokratike ka publikuar fakte të reja të shkeljes së ligjit elektoral nga Partia Socialiste. Ish deputeti Luciano Buçi nëpërmjet një deklarate për mediat shpreh se drejtorët e shkollave kanë urdhëruar mësuesit të mbledhin të dhënat personale të prindërve. Tar, me urdhër politik të Edi Ramës, çdo hallë shtetërore është hedhur në sul që angazhon administratën publike në fushatën e PiS të Partisë Socialiste. Nuk kam mjaftuar përpjekja dështuar për manipulimin e listës së zgjedhjeve nëpërmjet zhvendosjes votuesve dhe nuk kam mjaftuar as urdhër të palishëm të drejtorëve spitalve si rasti i Peshkopisë. Sipas tij deputetit në lojë kanë hyrë edhe drejtorët e shkollave të cilët janë disa militantë që nuk punojnë për të mirën e nxënësve por i shërbejnë partisë shtet. Pavarësisht këtyre mekanizmave, Buçi shprehet i bindur se numërimi mbrapsht për Edi Ramën ka filluar tashmë. Jeni të bindur që Partia Demokratike nuk do mjaftohet me denoncimin. Drejtori i shkollës do shkoj me njëherë për ndjekje penale. Kjo do të ndodhi jo vetëm me këtë drejtor, por me çdo drejtues i cili përdor të tilla mekanizma të poshtra të ndyra për rrëmbimin e dhënave personale të prindërve dhe për deformimin e votës. Përfitoj nga rasti, me qënë se jemi në Elbasan, të bëj një thirrje ministres së re të arsimit, ministres fasat të arsimit, spari të ndërpres këtë praktik, sepse kjo praktik turpron atë në radhë parë si pedagoge, si person që ka dhënë mësim në Elbasan, së dyti të mos sigurosh kushtet minimale të mësim dhënës, kushtet minimale të sigurisë në nxënësve, dhe në vend kësaj t'i kërkosh atyre të dhënat personale të prindërve për qëllime të pushtetit, për partinë në pushtet, është kriminale. Megjithatë, asnjë skem, asnjë fjalë magjike, formulë magjike, asnjë manover e tillë e PiS-t e ndyr nuk e shpëton dot Edi Ramën nga humbja. Numërimi i mbrapsht për të ka filluar dhe përgjigjen do ta marr në datën 25 prill.